Ujëvarët dhe peizazhet e Shqipërisë janë thesare të gjallë, jo vetëm pamje për të admiruar, por përvoja që prek çdo shqisë. Kur afrohemi te një ujëvar, e para gjë që vrejmë është tingulli, një simfoni ujërash që bien, ndonjëherë fuqishme, ndonjëherë qetë, por gjithmonë e përbërë nga mira nota të vogla. Rrugat e ujëvarës së Peshturës sjell aromën e pishave dhe tokës së lagur. Rruga është një seri hapash midis gujit dhe gjelbërimit. Kur arrin, pamja të merr frymën. Uji që bie mbi shkëmbinj krijon rrezë të vogla uji që shkëlqejnë si kristale të vegjël. Gjatë ecjes rreth Peshtyrës, shikoni me kujdes. Flutrat ndjekin rrymën e erës. Zojt krijojnë linja tingush mbi gjethe. Drita e diellit që depërton mes dekve krijon një ylber të vogël mbi rrjedh. Ndiq frymën tuaj, lejo që zëri i ujit të pastrojë mendimet. Ujëvarja e Sotirës në Gramsh ka një karakter tjetër. Ajo është si një poem e butë. Uji rrjedh i qetë si një fletë që lëviz ngadalë mbi shkëmbinjt. Rreth saj, livadhet hapen si tapiceri të gjelbra dhe pemët krijojnë një qendër hije, ku mund të ulesh dhe të vëzhgosh. Në qendër të kësaj qetësie ndjen se koha ngadalësohet. Çdo zhurmë është më qartë, çdo frymarrje më thellë. Ecja përreth Sotirës është një ftesë për të ndjerë. Prek gujin e ftohtë me dorë, dëgjoj se si uji kërcet mbi një gëzhoj shkëmbi. Vren ngjyrat e ndryshueshme të gjelbërimit. Kur dielli përkulet dhe ndriçon sipërfaqen e ujit, formohen valle, dritash që lëvizin gjithmonë. Këto valle janë si një pasqyrim i një bote të qetë brenda natyrës. Lejoj që mendimi të pushojë dhe shikimi të përqendrohet në çdo detaj. Ujëvari i Selcës është e fshehur si një sekret i mirëmbajtur. Pylli e mbron atë si një mur natyror dhe vetëm kur afrohemi ndjejmë aromën e lagësht, të dhëut dhe luleve të egra. Legjendat lokale tregojnë se dikur njerëz kanë gjetur frymëzim, dashuria për reflektim pranë këtij uji. Ndoshta edhe ti mund të gjesh diçka për vete. Shiu dhe dielli bashkohen për të krijuar ylber të çuditshëm mbi ujë, duke i shtuar një ndjesi prallore çdo vizitori. Ujëvari i Kryziut sjell një peizazh më të egër. Uji bie nga lartësia dhe formon mikull të hollë dhe shpërndan fluska në ajër. Vizitorët vijnë për fotografi, ecjen në natyrë dhe për të shijuar atmosferën relaksuese dhe piktoreske që e rrethon. Aroma e pishave, freskia e ajrit malor dhe tingulli i ujit që rrjedh formojnë një simfoni natyrore për shqisat. Peizazhet përreth janë harmonicë, malet të lartë, liçenet të qetë dhe livadhe që shtrihen si prehje për sytë dhe shpirtin. Në çdo kthesë të shtigjeve shfaqet një detaj i ri. Një barë i rrallë, një gur i mbuluar me myk, një zog me tingull unik. Këto janë gjërat që krijojnë kujtimet, jo vetëm pamje të mëdha, por detajet e vogla që mbeten me ty pas shëtitjes. Gjatë këtij udhëtimi, dalo për disa çaste. Mbyll syt për 2 frymarrje të thella dhe dëgjoj tingullin e ujit dhe të erës. Lejo që qielli dhe toka të bashkohen brenda teje. Ky është momenti yt për qetësi dhe reflektim të thellë. Kur je gati, hapi syt dhe shiko përsëri. Qetësia që ndjeve është një thesar që mund ta marrësh me vete kudo. Fillimisht largon ngadalë, duke lejuar që imazhet dhe tingujt të mbenten brenda teje si kujtime të ngrohta. Merr një frymarrje të gjatë dhe lejo që bukuria e Shqipërisë të të shoqërojë gradualisht dhe me butësi teksa përfundon nga ky udhëtim. Shiko kodrat e largta, liçenet e qeta dhe livadhet e gjera që shtrihen si piktura natyrore. Çdo frymarrje sjell qetësi.
era që përshkon pemët, tingulli kristalt e ujrave që rrjedhin drejt luginave, çdo pamje duket si një pikturë që ndryshon me çdo hap. Ujvarat dhe peizazhet bashkohen për krijuar magji të vërtet, duke të ftuar të ndalosh dhe të dëgjosh muzikën e natyrës. Shijo freskinë e ajrit dhe fuqinë e natyrës. Lejo që mendja të pushojë dhe shpirti të mbushet me qetësi. Ndalojmë për një moment pranë rrjedhave të ujit. Dëgjojmë çdo tingull të ujit që bie mbi shkëmbinj dhe formon ritme natyrore. Vërejmë ndryshimet e dritës dhe hijes ndërsa ecim përgjatë shtigjeve. Çdo detaj shton bukuri në përvojën tonë. Shikoni ylbert e krijuar nga rrezet e diellit mbi ujë. Ndjeni freskinë dhe harmoninë që sjell çdo rrezë drite. Merrni kohë për të vlerësuar çdo element të natyrës, që nga lulet rralla tek zogjë që fluturojnë mbi pemë. Ndalo pak, merrni frymëmarrje të thellë dhe lejoj që kjo qetësi të shoqërojë dhe pasi të largohesh nga ky vend magjik. Vazhdoni të ecni ngadalë përgjatë shtigjeve, duke shijuar çdo ndryshim të peizazhit dhe tingullit të natyrës. Vini edhe çdo ndryshim të dritës, çdo lëvizje të gjethet, çdo tingull të zogjve që fluturojnë mbi deg. Përdorni këto momente për të ndjerë lidhjen me natyrën me çdo detaj të saj, ujin, gurin, pemët dhe ajrin. Ecni deri te një pikë ku mund të uleni dhe të vazhdoni panoramën e gjerë, male, liqene dhe livadhe që shtrihen përtej horizontit. Lejoni që zemra dhe mendja të relaksohen plotësisht, duke marrë frymë me ritmin e ujit dhe të erës. Shikoni se si ujvarat krijojnë modele dhe ritme të ndryshme. Çdo njëra njësoj si një simfoni që nuk ndalet. Lejoni që çdo frymëmarrje të pasqyrojë qetësinë dhe energjinë e peizazhit të brendësit të trupit tuaj. Shikoni zojt, insektet dhe çdo krijesë të vogël që lëviz pa vënë re. Gjithçka pjesë e harmonisë. Ngadalë ecni drejt kresave të rrugës, duke vëzhguar ndryshimet e mëdha dhe të vogla në peizazh. Bëni një ndalesë të shkurtër, mbyllni syt dhe dëgjoni tingujt e ujrave, erës dhe kafshëve. Merrni një frymëmarrje të gjatë, ndjeni qetësinë duke mbushur çdo pjesë të trupit tuaj. Kur të jeni gati, vazhdoni ecjen duke mbajtur me mend çdo tingull dhe imazh që keni përjetuar. Ndaloni një herë tjetër për të shijuar bukurinë e natyrës që ju rrethon. Ndjeni frymëmarrjen e tokës dhe qiellit. Merrni frymë thellë dhe lejoni që këto momente qetësie të mbeten me ju, të sjellin energji dhe paqe. Kur të largoheni nga ky vend magjik, mbani brenda zemrës bukurinë e ujrave dhe peizazheve të Shqipërisë.